Kur na ndajnë rreth një muaj nga nisja e vitit të ri shkollor, qeveria ende nuk ka publikuar asnjë plan se si do të mbahet mësimi në kushtet e pandemisë COVID-19. Ish deputeti demokrat Luçiano Boçi akuzoi qeverinë duke vlerësuar si të paaftë, ndërsa tha se mbi 640.000 nxënës dhe studentë akoma nuk e dinë nëse do të shkojnë apo jo në shkollë. Kryeministri në ikje Edi Rama vazhdon të bëj plazh, qeveria vazhdon të jetë me pushime, ndërsa një krizë e re po troket në derën e pothuajse çdo familje shqiptare. Sot asnjë prind nuk e di çfarë do të bëhet me shkollimin e fëmijëve të tyre. Askush nuk e di nëse do të hapen apo jo shkollat, sepse Edi Rama dhe qeveria e tij e dështuar nuk kanë asnjë plan. Boçi thot se kryeministri në ikje Edi Rama bashkë me qeverinë e tij vazhdojnë të bëjnë plazh ndërsa një krizë e re po troket në derën e pothuajse çdo familje shqiptare.